Fira të Shqipërisë, se jo edhe në Shkodër, në një vend kulture, sepse djepi kulturës asnjëherë nuk e pranon zunën në djepin dhe në gjirin e tij. Ne duam që t'i bëjmë thirrje të gjithëve, që të mos heshtin, të denoncojnë rastet e dhunës në të gjitha format e tyre, qofshin seksuale apo në format e tjera, fizike, psikologjike, emocionale, nga më të ndryshmet. Ne mendojmë që të ngrejmë zërin ashtu siç duhet, do të themi që nuk mjaftohemi vetëm me një marshim, por sigurisht do vazhdojmë dhe me tutje, sepse rinia, ne themi rinia Shkodrës, por edhe jo vetëm rinia shqiptare, shoqëria nuk do pushoj asnjëherë së kërkuari të drejtën dhe atë çfarë i takon. Ne besoj sot do marshojmë, do firmosim dhe peticion dhe sigurisht do mundohemi të japim jo vetëm mesazh për këtë fenomen specifikisht që ndodhi para ca kohësh, por për gjitha fenomenet, sepse kjo është diçka që nuk ndodh sot dhe mbaron nesër, por është diçka që ka ndodhur, ndodh dhe do vazhdoj të ndodhë. A të lasa? Ne jemi mledhë sot në një marshim sensibilizus të nxitur nga rastet e fundit bëmuna publike të abuzimeve seksuale në veçantimit miturit dhe me fëmijët. Ne besojmë që këto nuk janë raste as pak sporadike, po janë pjesë e një fenomeni shumë të thellë në shoqërinë shqiptare, për cilën ne duam të themi fjalën tonë. Kjo është një marshim i organizuar kryesisht nga të rinjtë e qytetit Shkodrës, vajza dhe djem, pa dallime gjinore, sepse dhuna seksuale dhe dhuna në përgjithësi nuk një zgjini, po një vetëm të fort dhe të dopt. Kështu që ne jemi mbledhur këtu me qëllim që të ngrejmë zërin, me qëllim që me i kërku institucioneve ligje më të forta kundër abuzimit seksual në të gjitha format e tij, me kërku gjithashtu institucionet forta që identifikojnë viktimat, sepse rastet e abuzimit që publikohen janë shumë më të vogla se sa ato që ndodhin në realitet, me kërku gjithashtu institucionet që i mbrojnë viktimat, që i mbështesin ato, dhe gjithashtu me i kërku institucioneve arsimore që me nërhy përmes kurrikulave shkollore të detyrueshme, që me rrit shkallën e edukimit të rinjve dhe adoleshentëve në Shqipëri, me qëllim që me paranalu këto fenomene të cilat nuk zhvillohen vetëm nga pedofilët, po siç kemi pa dhe në rastet e fundit, edhe nga adoleshentë të tjerë të cilët përdorin për adhunën seksuale. Faleminderit. Come on, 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 come on